dhe që vjen e sjellur në një formë të një shtëpize dhe me një material shumë të lezetshëm. Unë po mundohem që të mos zbuloj gjithçka, andaj është më mirë që vetëm t'ju lë ta shihni në vazhdim. Muaj i dhjetor sjell magjinë e festave të fundvitit, kur aroma ëmbëlsirave dhe shkëlqimi i dritave krijoi një atmosferë të ngrohtë. Një nga traditat më të dashura kohëve të fundit në vendin tonë është gatimi të quajtrës shtëpinë nga brumi i gjingjerit, apo siç njihet botërisht, Gingerbread House, një proces që sjell jo vetëm kreativitet, por edhe kënaqësinë e festave. Produktet në përgjithësi gjejmë këtu në vendin, në këto depote të ndryshme që i kemi për pasiqëri. Po produktet dekorative pak i kemi problemi, gjetë se jam pak ma specifike, për shembull këto ruzat, nuk është që mund e me gjetë dikon, që mund të qyemi kur të uthtojme të shka e morë nga jashtë. Po, disa pitjerave ka, për bërësit e shpiz, dhe më thonë në Gingerbread House, mu veç dihen një në kanela dhe gjingjerit që janë kryesoret. Dhe përbërësit tjerë mille dhe këto, po kanela dhe gjingjeri nuk është zërshme të sot më gjetë në tregun tonë dhe mundin cilin do depo prej këtyne të pasicjerive dhe cilin do tjetër. Afat që dërshmeria atyne mund të jetë të keksat, këta kanë që në rrushmëri të gjatë dhe janë të punu në atë mënyrë që nuk fenë nëse është gjatë transportit, këndodhë në erë për nga pak kujdesia. Të kremat kemi një që në rrushmëri më të shkurë, se jenë të lëngëzuar dhe mund me që në rrushmëri në sa ma shumë që qëndrojmë mund me pas një tekstur me ndrysha. Në muajnë dhjetëtor, është jarë për kriptërive më të kërkura, është kjo Gingerbread House edhe cookies, po të Gingerbread House janë muaj më thonë, po është muaj, dhe më thonë djetori është muaj veç Gingerbread House dhe cookies prej gingjerit dhe kanelës. Produktet që i përdorim për ndërtimin e shtëpis, nga vy një kështu një disk, që të kemi një që ndrush, që të kemi një balans. Një balans, dhe këtu janë muret të keksat që janë muret për ndërtimin e shtëpis, dhe këtu të keksat dekorativ. Kush i kërkon ma shumë? A janë dëshirat fëmijëve që vinë, apo zakonisht janë prindit ata që të mja bo suturota, surpriza? Kjo përndohë që është më shumë prindërve që kanë interesin që fëmijët e tyre të jetë më kreativë dhe të jenë të përdorshëm në kuzhinë sa fëmijëve, po tash ka filluar të jetë edhe si dëshira dhe fëmijëve posaçërisht, po fillimisht dëshira ka qenë e prindërve, që ata kanë bo rreth që të inkuadrojnë fëmijët e tyre në kuzhinë dhe në të jenë më të përdorshëm për secilën. Edhe po besoj fëmijët kanë një hori, domethënë din pak a shumë për fëmijët apo për kuin si duhet me bë. Kjo është viti 4 ose 5 që ne viti 4 që ne organizojmë këto, edhe ata janë bën master, domethënë në fëmijët në këtë vit që kërkesa se na marrim edhe aktivitete me fëmijë, një fëmijë janë bën shumë të specializuar në këtë drejtim. Në vitin e parë, përveç fëmijë që kanë pas të importuar nga jashtë Gingerbread House, kanë qenë që kanë pas një urinë, ndërsa këta që kanë pa jo, po tash fëmijët janë se cila dita dita duke përmirësuar, duke pas kanë kreativitetin qasht të madh sot që befasohen me na me ta. Procesi është shumë i lehtë dhe ofron hapësirë për kreativitet. Mund të zbukuroni dhe ta bëni ashtu si e dëshironi, duke e kthyer në një kryevepër unike festive. Se vjet më shumë të përpohet Gingerbread House, këto është shtëpitë ndërtuar nga kanela dhe gjingjeri, ndërso edhe këto kukis janë të lezeshme për fëmijët e vet dhe për bizneset të ndryshme që i bëjnë si për shpërblim për punëtorët e vet. Procesi i zgjat varësisht për fëmijët, varësisht për fëmijë sa është kreativ, për të rriturit që janë se zakonisht edhe të rriturit, ata kanë shpejtësi më të madhe dhe për neve është
pak ma e kuptueshme dhe është më e lehtë. Po zakonisht u merren edhe për dorka familjare, për shembull, pasi të përfundojnë dorkën, gjithë familja bën si aktivitet. Kemi disa raste kur kanë marrë gjithë familja dhe pas duke bërë gustine të ndryshme, duke bërë një gotë verë dhe kanë filluar cili tjetër më kreativ se tjetri, fëmijë u prindi apo edhe me grup shoqësh kanë bërë ka marrë kështu është njëra prej aktiviteteve më të lezetshme të fund vitit. Gingerbread House vin me çmime të përshtatshme për çdo buxhet, nga modele të thjeshta e deri te ato me zbukurime të detajuara festive. Çmimet realisht janë duhet të shkojnë me kërkesat të tregut, po çmimet janë pak të lira krahasim me krahasim me punën dhe përkushtimin që dënë, dhe zakonisht këto që janë të punuara me dorë, gjithmonë nuk janë të fabrikuar, ato dojnë një specifikim më të madhë, të jetë më të kujdesshëm, dhe na nuk lejmë asë një produktik, vetëm nësë ndonë nëjë transportin, ndojë thyrë. Një gingerbread house nuk është vetëm një krijim festiv, por një mënyrë për të sjellë atmosferën e ngrohtë të festave në çdo cep të shtëpisë.